Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra në NTV Televizion. Sot në pjesën e parë të emisionit kemi ftuar zotin Igli Cara, një nga politikanët, po themi, me një rol të rëndësishëm për qytetin, nga më të rëndësishmi nga pikpamja gjeopolitike Durrësin, për Shqipërinë, po jo vetëm, edhe për Kosovën dhe Maqedoninë, dhe sigurisht me një histori, me një karrierë mjaft domethënëse. Tashmë e kemi në garën e primareve në Partinë Demokratike, për të qenë më korrekt, në partinë që drejton zoti Sali Berisha, pra formalisht rithemelimi i Partisë Demokratike. Zoti Cara, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit ju, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe sigurisht unë personalisht, në titull personal, pastaj çdo teleshikues ka të drejtën e pasjes së opinionit tim, ju uroj juve shumë suksese. Atëre, mund të themi si ka filluar gara, sa e vështirë është, sepse jemi akoma në garën brënda, pa arritur deri në qendër, apo jo? Po, e vërtet, ne jemi në atë që quhet proces i primarëve brënda Partisë Demokratike, që me thënë të drejtën, është një risi në politikën shqiptare. Risi në Partinë Demokratike, sepse është hera dytë që bëhet, por asnjë parti deri në këtë moment nuk e ka aplikuar të sistem të primarëve brenda, që do të thotë që tani më kandidatët për bashki, për njësi vendore, por dhe për deputet, do t'i vendosin vetë antarët e Partisë Demokratike dhe simpatizantët që janë shtuar së fundi. Drejt. Për sa i përket gara Durrësit ka dy kandidat, është dhe një djalë me një shkollim të mirë në Angli, një familje demokrate, një djalë i cili ka aplikuar për që janë kandidatë për bashkinë e Durrësit dhe cilën unë e përgëzoj që është pjesë e kësaj gare. Drejt. Zoti Cara, le të themi realitetin. Partia Demokratike në qarkun Durrës, nga pikpamja e zgjedhjeve administrative, ka një eksperiencë jo të mirë. Unë, si gazetari politikës prej vitesh që e ndjek, mbaj mend që i fundit që ka fituar betejën nga Partia Demokratike ka qenë zoti Arçile Gorea. Çfarë thot kjo për ju, edhe si do tentoni për të kthyer fitoren tuaj pas kaq që kaq vitesh? Jeni i saktë aty, me thënë të drejtën që në vitin 2000 Partia Demokratike nuk e ka më pushtetin vendor, plas për bashkinë e Durrësit, se ka pasur njësi të tjera vendore në qark, por bashkinë nuk e ka pasur. Pas zotit Gorea nuk kemi pasur mundësinë. Në 23 vite Bashkia e Durrësit është qeverisur vetëm nga e majta, ku 10 vitet e fundit do të thoya që është dako në kryet bashkisë Durrësit. Kuptohet që betejë e Durrësit është një betejë jo vetëm si thua për qytetin e Durrësit, por kam përshtypjen që do marrim një performancë të madhe edhe nga ana politike. Bëhet fjalë që kemi një betejë për të kryer mbi të gjitha, për të bërë ndryshimin e madh, për të kryer qytetit dhe qytetarëve të Durrësit atë çfarë është e mira për to. Të bëjmë një ndryshim mbi të gjitha të mentalitetit që ky qytet nuk mund vazhdojë të qeveriset nga njerëz të cilët kanë krijuar një grup që pa hezitim mund të thoja një grup që e ka trasmuar Durrësin, e ka bërë pa jetueshëm, një grup i vogël që i lidhen interesat së bashku. Kuptohet që qytetarët e Durrësit të rallë duhet të jenë, janë në mendimin tim, janë të gjithë kandidat, sepse bëhet fjalë jo për të përzgjedhur thjesht një emër që do të drejtoj, por mbi gjitha për të thyer një mentalitet. Partia Socialiste, pavarësisht metodave që ka përdorur, këtë rallë do të jetë hunë dhe unë të me bindje se që dhe ta duhet se të pranën më që të ketë qeverisën nga kjo grupim banditet do të toja i qytetit. Kemi një qytet që të gjithë tani më edin është transformuar rinsisht ku kërë fjalla është betoni, kërë fjalla është keq menaxhimi, vjedhja dhe çdo gjë tjetër që mund t'i vesh në më edin. Drejt. Në primare tashmë, përsa i kam ndjekur unë personalisht për qytetin e Durrësit, jeni ju është dhe një kandidatur tjetër. Po, duke e parë nga jashtë, besoj që kandidatura juaj është e garantuar, apo jo? Jo, unë nuk do të thoja këtë, unë do të thoja që është një garë ndeshme. Duhet të theksoj një fakt shumë dhe më të rëndë. Partinë Demokratike nuk ka të humbur. Në Partinë Demokratike ku garën të gjithë fitojnë në kuptimin e mirë të fjalës, e rëndësishme është që procesi të jetë ndershëm. Sepse me një proces të ndershëm, se në qoftë se nuk do të bëjmë një garë të ndershme dhe të sinqertë, dhe do me thonë se brenda forcës tonë politike, atëherë si mund të pretendojmë që të kemi dhe nesër, mbas i dalim
mas tyre primareve që bënë dëgarën për qytetin. Kuptohet, thash që këtë radhë numri do të shpresojmë që të jetë i madh, sepse kemi shtuar dhe simpatizantët që do të jenë pjesë e vendimarrjes për të gjithë. Ka dhe një sfidë, zot Dicara, unë jam lexues i politikës brenda PD-s dhe jashtë. Po sfida, besoj më e vështira për ju, është nëse do të kemi nga pjesa tjetër e Partisë Demokratike një kandidaturë, e cila ju si do ju surprizonte dhe si do ta interpretonit ju një gjasë të tillë po të ndodh nesër? Atëherë, Artur, kjo është e drejtë, me thënë të drejtën nuk mund të fshihemi faktit që ka pasur deklarata të leadershipit të Ali Bey, të pjesës tjetër që ju e quani. Po. Që ka pasur që mund kemi edhe kandidat të tanë, ka thënë në gjithë Shqipërinë. Unë besoj që kjo të paktën në Durrës nuk të ndodhi. Për një arsye shumë të thjeshtë, që sepse të marrësh përsipër një barkë të rëndë, zoti Ali Bey, mund ta thotë, por është një barë e rëndë, të cilët të shkosh dhe të luftosh për të nxjerrë një kandidat rival brenda opozitës, sepse do të thotë hapësi që po favorizon Ramën. Unë besoj që në Durrës nuk do të ketë asnjë demokrat i cili do t'i përgjigjet sa e thirrin, se mbi të gjitha kjo është e qartë, po fare e qartë që i shëben vetëm Ramës. Opozita këtë radhë do të jetë bashkuar në maksimumin e saj, do të jetë bashkuar me të gjitha forcat politike, do të jetë bashkuar edhe me ato që pamërsisht se nuk janë forcë politike, qoftë edhe me ato që ne i quajmë grupime interesesh të qytetit, grupi interesi, sepse më e rëndësishme se çdo gjë është qyteti. Nëse dikush mendon që një karrike, qoftë një leadershipi në e këti qyteti e ka gabim, sepse fatet i këti qyteti vendosin qytetarët e Durrësit qytetarët e Durrësit mbi të gjitha dhe antarësia e Partisë Demokratike, që unë besoj që këtë radhë do të jetë bashkë për një kandidat, sepse çdo njeri i cili është antar i Partisë Demokratike e kupton fare qartë dhe fare mirë që dy kandidat i shërbejnë vetëm Ramës. Unë jam i sigurt që demokratët e Durrësit do ta përbuzin këtë propozim të zotit Ali Bey. Drejt, patjetër. Patjetër që i shërbejnë Ramës, siç e ka shfryzuar deri më sot, paktën zgjedhjet e pjesme lokale që u bëm, padyshim i vetmi fitues ishte Rama, PD-ja arriti të marr vetëm Shkodrën që kishte një kryetar bashkie, ishte zonja Ademi që ka bërë sigurisht rolin e saj të rëndësishëm. 6 marsi duhet të jetë një datë që duhet harrohet në kuptimin politik, por është një datë që duhet ta kujtojmë shpesh, që të kuptojmë se edhe nga gabimet përfitohet. Duhet të kuptojmë që 6 marsi është një datë të cilin çdo demokrat duhet ta bëjë të ndjehet përgjegjës për atë çfarë bën dhe atë çfarë mendon dhe atë çfarë thotë, sepse nuk mundet kur një njeri që thotë që jam në opozitë me Ramën të mendojë që mund të ketë dy kandidat opozita në zgjedhjet e ardhshme. 6 marsi është një datë që demokratët duhet t'i kthejnë në atë që quhet një rasti memorias, dhe t'i thotë që kjo datë nuk duhet të kthehet më, nuk duhet ta përsërisë më 6 marsi. Drejt. Zoti Cara, besoj që debati kombëtar tashmë për portin e ri të Durrësit, më shumë se çdo njeriu tjetër apo çdo grup i interesi tjetër, padyshim që është një projekt i cili në takon gjithve, po në ratë parë i takon qytetit tuaj. Projekti i ri, si e ka përcjell Partia Demokratike këtë debat dhe çfarë mund të themi në kandidatin e mundshëm me gjitha gjasat për të drejtuar këtë bashki sot drejt për drejt, ndërkohë që në parlament edhe po diskutohet kalimi i këtij vendimi politik? Sot në parlament diskutohet pikërisht një nga ligjet që i jep rrugë këtij projekti të Ramës, i cili për të qenë vërtet ka nisur më 3 vjetor të vitit 2020, kur kaloi me ligjin në parlament me të opozitë të hershme, kaloi ligjin për këtë marrëveshje me Emiratet e Bashkuara. Që si shdoli më vonë, nuk është ishë një marveshje që bëje me Emiratet e Bashkuara, asë me firmën e ma që u reklamuaj shumë, për bëje fjalë për një marveshje që tani më për bëhet me një mikë të Ramës, i cili quat Alabar dhe familjarët e ti. Tani, që më shumë në detaje, do të japë në detaje që mund të zgjasin shumë, do të japë disa të dhëna pse është kundërshtuar që në fillim të herës. Qose u kujtohet, ky ligj u kaluar në atë kohë pa konsultime, pa një studim fizibiliteti,
dhe mbi gjitha kalojmë me shpejtësi. Siç dhe sot po kërkohet në parlament u diskutua për të kaluar me një minutazh tepër të ngushtë ku opozitës me sa di u dha një minutazh shumë i shkurtër për diskutuar. Gjithashtu dhe komisionet. Nuk ka pasur diskutime me grupet e interesit apo edhe me qytetin e Durrësit. Dhe kjo të bën që në fillim të erës të bën të dyshoje që ishte një projekt i cili kishte një papaskem. Në fillim, të them të drejtën, ky projekt i impresionoi dursakët, duke pasur ishte një projekt në 3D dhe një projekt i bukur. Dhe me thënë të drejtën, çdo dursak të donte që porti Durrësit të kthehet në një marinë detare. Pse jo dhe unë? Do më pëlqente që porti Durrësit kishte një marinë detare. Por nëse do se djalli pas shihet tek detajet, nëse do të çohesh, u fol që do të kemi 2.1 miliard euro investim, apo. Ke ky 2.1 miliard euro investim, Marina Detare nuk e kalon 20 milion euro. Pra do të thotë që nuk e kalon as 1% asaj vlere që ne themi që është Marina Detare. I gjithë projekti tjetër është një projekt i cili shërben vetëm për ndërtimin. Bëhet fjalë që do jenë 12 deri në 13 mijë apartamente, njësi shërbimi, hoteleri e tjerë, të cilat janë thjesht dhe vetëm ndërtime që i përfiton pala investitore. Kuptohet që ky projekt bën qartë një mbyllje të Durrësit ka ajo pjesë, pavarësisht se duket në projekt 3D. Po vlerat përsëri nuk të lejnë që të gabosh dhe thua që është një projekt që i është i lëvërdishëm për Durrësin. Ku thash 2.1 miliard euro në pamjet parë të duket shumë. Por siç doli, dhe nga dokumentat që servohet nga vetë partia socialiste dhe deputetët socialistë, bëhet fjalë që do jetë një investim për rreth 160 milionë euro. 160 milionë euro Artur, janë 80 që do të jenë në form keshi dhe 80 milion euro të tjera do të merre me kredi nga kompania investitore. Pra si qiet është më pak se 10%, apo jo? Në këtë moment, pyetja që të lind direkt është, si ka mundësi që po falim një pronë siç është aset publik, siç është porti Durrësit, që sipas servisës monitor kalon 3 miliardë euro, mund të shkojë edhe 3.8, dhe po e falim për një investim që pala investitore është me 160 milion euro. Kjo është e papranueshme se kushdo që din të mbledhit që ka bërë matematik e kupton që këtu pala shqiptare nuk fiton asgjë. Janë munduar në fakt disa profesorë të qeverisë që të thonë që ka përfitime për sa i përket tatim fitimit dhe dividendit, por kjo është e pavërtetë se kjo bëhet fjalë që mund të merret pas 30 viteve, pas 20 viteve më fal, 33% i fitimit pas 20 viteve. Por eksperiencat kanë treguar që këto lloj investime shpesh herë dalin me shumë pak fitim. Dhe edhe sikur të ishte e vërtet, nuk do të ishte i kënaqshëm, por gjithsesi bëhet fjalë për një pas 20 vitesh. Do t'i bëjë një llogari tjetër, Artur, që ndoshta e kam thënë, po do ta theksoj fort. Rama, ju e dini që kur bëhet një ndërtim, ka taksat që janë të shtetit, që janë tatim fitimit të VSH-ja dhe dividendi, që i merë qeveria qendrore, janë dhe ato që quhen taksa lokale, që është 3% një taksa e të strehimit dhe 4-8% që është taksa infrastrukturës. Në këtë rast, nga 4-8% me vendim këshirët dhe shkjak, është bërë për taksat, është për to objektet e shiqme. Po edhe që kur ta marrim me 4%, më të voglën, jo 8%, pra i bie që 7% të, që duhet merë të bashkia Durrësit, që në vlerën 2.1 miliard euro janë gjithë 127 milion euro, do të thotë që 127 milion euro i ka palur, apo jo, nuk ja merë investitorit. Por do të logarisim, në qëse do të ishin 8, pra 11% e 2.1 miliard që të janë 220 milion euro. Pra, në qëse do të shohim në fazën e investimit, në qëse investitori i Ramës investon 160 milion euro, kjo e deklaruar nga ato 80-80, parimisht, ne, vetëm taksat e bashkisë o Durrësit janë 210 milion euro, me letrat përsëri të Partisë Socialiste, dhe këtë për e them për e parë se herë tjetër kam thënë 7%, por qëse do e 8% taksa infrastrukturës, si që është me letra, mund t'ja onisë më vonë për deshën, atëre bëhet fjalë që ne qekimi në investim më shumë se ato, plus që po falim një pasurit tjetër që është tokë, që bëhet fjalë për 3.8 miliard euro. Zoti Tara, më thua një gjë, e fitove bashkinë e Durrësit, si do të veprosh ti në këtë projekt, edhe një pyetje tjetër politike, pa hyrë në terma teknik, nëse ju keni testuar qytetarët e Durrësit, çfarë opinioni kanë ata për këtë? Sepse sigurisht ju dëgjojnë politikisht, por kanë dhe ata mendimin e tyre. Mua më thanë që kanë filluar të shiten apartamentet pa ndërtuar.
E vërtetë është që kanë bërë oferta për të qitur apartamente, Bilja Sarama ka shkuar deri aty sa do të japë dhe garanti sovrane për bankat nivelit 2 për gjithë klientët që do marrin kredi për të blerë tek investitori i tij, gjë që nuk ka ndodhur kurrë. Nuk kemi pasur ndonjë rast që për gjithë ndërtimet që janë bërë në Shqipëri apo dhe në ngjirin e Durrësit, shteti të ketë investuar kaq shumë për dhënë kredi që të blehen prona. Pra kjo tregon qartë që Rama ka interesa të drejtë për drejta pikërisht në këtë aferë. Tani për sa i përket pyetjes tuaj, që më thatë, gjithse më kujtohet mirë pyetja, më thatë si impakton në qytet, tek qytetarët. Atëherë po ju them që në moment të parë, me thënë të drejtën ka pasur shumë qytetarë që u impresionuan se në 3D ky është një projekt shumë i mirë. Por tani më që faktet dolën në dritë të ditës, unë nuk besoj që ka ngjelur më ndonjë qytetar të Durrësit të cilët është pro këtij projekti të ndërtimit, sepse bëhet fjalë qartazi që të bëhet një projekt ndërtime vetëm për interes të investitorit dhe Tramës. Mos harrojmë të kujtojmë edhe diçka tjetër. Aty bëhet fjalë që do jetojnë rreth, siç thënë, 12 deri në 13,000 apartamente, që nëse do t'i marrin mesatarin e 4 personave për apartament janë rreth 50,000. Po kupton çfarë do thotë për Durrësin të shtosh 50,000 në një zonë aq të ngushtë sa rrit densitetin, ku ne nuk kemi sot ujë për qytetin e Durrësit për në gjendën aktuale, imagjino se çfarë problemesh të tjera do të sjellë. Po mos hyjmë këto detaje kaq të ngushta se ndoshta edhe dalin. Pra ky është një investim i cili nuk i lëvërdis qytetarëve të Durrësit. Se një debat tjetër pa ta thënë dhe diçka tjetër. Atë nuk din ndonjëherë në Durrës që projekte të tilla ose një ndërtim i tillë të jetë bërë me fitim kur mbaron investimi. Ju jeni dëshmitar, po edhe qytetarët e Durrësit, po edhe investitorët ndërtues që kanë ndërtuar dhe në gjirin e Durrësit. Gjithmonë është bërë ndërtimi, ndarja e fitimit bëhet në sipërfaqe faktike për metër katror. Pra, nëse do të ishte serioze, kjo do të ishte 33% minimumi i ndërtimit. Fakti që nuk japin ndërtim, por japin pas 20 vitesh pjesë të fitimit, tregon qartë që është një projekt që do të fshihet shumë. Edhe aq më tepër, siç e tha dhe ju pak më parë, është një investim i cili realisht nuk po e bën investitori. Fakti që ju thatë që kanë filluar të bëhen shitje, është një fakt i rëndë, se është shumë e rëndë të mendosh që pra ky nuk ka investim parash të investitorit. Ka investim të parave qytetarëve të Durrësit që do të shkojnë. Pra do marrin paratë qytetarëve, do të investoj. Siç bëhej dikur që hape gropa kur kishte uri të ndërtimit dhe pastaj të gjithë investonin paratë atyre që do të blenin ndërtim. Po. Nuk e di sa e qartë, pastaj vazhdojmë edhe për diçka tjetër. Ky port i Durrësit, gjithë duhet të theksojmë që është një port, nuk është vetëm i dursakëve, pamërsisht se ne kemi shumë emocionash dhe port kombëtar. Mos harrojmë që janë shprehur ti kundër këtij projekti dhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Kur kanë theksuar sepse ne jemi vend që kemi hapur negociata për e në fakt edhe fakti që vjen sot ky lajm nga Komisioni Evropian, padyshim që ka konotacion politik. Eksakt. Ato dje kanë deklaruar që 28 milion euro që do të investoni në kalatë 1-2 të portit Durrësit nuk do të i investojnë më. I kanë tërhequr investimin. Është një shuplak e pastër kundër kësaj qeverie, është një goditje e fortë kundër kësaj qeverie që të gjitha lëvizjet që bën, po i bën në kundërshtim me Bashkimin Evropian. Në këtë edhe profesorët e NATO-s janë shprehur shqetësuar, se mos harrojmë që pasi të ikë porti Durrësit, nëse porti Vlorës do të jetë port privat. Edhe porti tjetër që thonë do të jetë porti i ri, do të jetë port privat, atë ne nuk kemi asnjë port kombëtar shtetëror në këtë moment. Dhe kjo është gjë që i shqetëson edhe aleatët tanë, si të Bashkimit Evropian, si të NATO-s. Po. Okej, okay, atëherë unë dua, sepse sigurisht politika është mjaft dinamike dhe unë vazhdoj të insistoj me gjithë kur ju intervistoj ju të Partisë Demokratike me problemet e brendshme. Kemi një tërheqje nga politika të zonjës Grida Duma, që është aset i Durrësit në Mosgaboj. Dhe do doja një opinion nga ty që je dursak Dem Babadem dhe po themi drejtues historik i Partisë Demokratike. Në raport me Dumën, po mund të ketë dhe të tjerë, të cilët nuk pranojnë të jenë me dy këmbë të hapura, pra me qenë njëra ke partia e ri themeluar dhe tjetra ke partia formale. Atur, unë do të thoja vetëm së pari vendimet personale unë nuk i gjykoj kurrë, sepse asnjëherë nuk dua të ndërhyj në vendimet e gjithkujt, qoftë edhe të zonjës Grida, për të cilën kam një konsiderat për mënyrën se si ka bërë politikë
për aktivizimin e saj dhe me thënë të drejtën do t'i mungoj parlamentit shqiptar një zë si Gyda Duma. Dhe aq më tepër që ishte edhe nga qyteti Durrësit, siç dhe ju thatë. Keq ardhi shumë që nuk është më në politikë, por gjithsesi nuk dua të gjykoj absolutisht vendimin e saj. Është një vendim personal të cilin ajo e ka sqaruar vetë. Drejt. Okej, qasjem duket qytetare mënyra se si ju me diplomaci ju përgjigjet pyetjes. Kemi protestën në datën, po themi një datë që është historike për Shqipërinë, do të vinë liderat më të rëndësishëm global nga pikpamja e interesit të Ballkanit Perëndimor dhe ju po bëni protest. Çfarë mund të themi për këtë gjë dhe si do menaxhohet situata e cila sigurisht sensibilizoi por mos sjellë incidente? Po e nis nga kjo e fundit që that incidente. Unë jam i bindur që kjo do të jetë një protestë shumë paqësore. Lidet evropian janë të mirëpritur në Shqipëri dhe kjo është një rast shumë i mirë për reklamat, për bërë një reklam të mirë të Shqipërisë. Por gjithashtu duhet t'eksojmë që liderët evropian duhet të dinë të vërtetat më dha për Shqipërinë, sepse nuk mund të jetë vetëm Shqipëria që paraqet rama dhe për këtë pjesë në fakt duhet të themi që është një demagog i shkëlqyer. Lidet e Bashkimit Evropian vinë në këtë takim, kuptohet, kanë agjendën e tyre, por duhet të dinë dhe çfarë përfaqëson Shqipëria në këtë moment, ku kemi një vend që pas 10 viteve kemi mbi 720.000 shqiptarë të larguar, ku ky vend po shpopullohet, ku ky vend është varfëruar, ky vend është vjedhur dhe ky vend po kthehet në diktaturë. Pse e them këtë? Mos harrojmë që vitit 90 ne kemi thënë që kemi pasur një diktaturë me Ramiz Alien, apo jo? Por në atë ko, po të krahasonin pushtetin e Ramës me Ramiz Alien, do të thoja që tani më përveç medias që lejohet të flasi dhe e diku, por pjesa tjetër do të thoja që është më kese përveç gjithë pushteteve që Rama tani më ka, pa përjashtim. Mos harrojmë të që ka krijuar dhe ato që do të thoja bandat e tij, bandën e tij politike, të cilat është shtrirë kudo, ku çdo gjë është e vjedhur në Shqipëri, ku pronat po të vësohen. Dhe më që është përsëri tek Bashkimi Evropian e din më mirë se kushdo, se e thamë më parë, prandaj ka bllokuar dhe fondet që ky port i Durrësit, një vlerë historike kaq të madhe. Ky port rënal është dhënë pagar dhe Bashkimi Evropian e ka të qartë që një vend si Shqipëria nuk mund të jetë pjesë e BE-s nëse fal tokat apo pronat, asetet publike për miqt e kryeministrit. Prandaj ne jemi aty për një protestë paqësore për t'i treguar liderëve të Bashkimit Evropian që ka një Shqipëri ndryshe, nuk është Shqipëria thjesht ajo që paraqet Zoti Rama. Duhet të jetë një protestë paqësore. I bën mirë protestat. Protestat janë të mirëpritura. Jeni të sigurt që do të jetë një protestë e cila nuk do të ketë asnjë lloj elementi negativ siç kishit ju apo incidente. Po, vetëm se duhet të themi që Zoti Rama edhe për shkak të pozicionit si kryeministër, po dhe të performancës së tij, ka mjaft të dinamik në komunikime me ndërkombëtarët. Mua më rezulton me periudhën e Bashës veçanërisht, por besoj tashi me periudhën e Berishës, sigurisht që është një handicap, sepse komunikimi politik veçanërisht për vendet vogla si Shqipëria është i nevojshëm me ndërkombëtarët. Si mund të menaxhohet kjo gjë, sepse hynin gar me një minus? Atëherë, jam, okay, e kuptova kujtim, pra ju keni fjalën për garën për 14 maj. Po. Atëherë, po të rrim pak edhe tek kjo që thatë protestë. Atëherë, liderët evropian, pavarësisht se din problematikët, sepse po bëjnë dhe veprime të qarta, që një pa mënyre për t'i kujtuar Zotit Ramës që është pjesë e BE-s, përsëri Shqipëri nuk mund t'i lejnë shqiptarët në rrugë. Ato vinë, marrin përshtypjet e Shqipërisë dhe unë kam përshtypjen që në të ardhmen Bashkimi Evropian, por dhe më gjerë, do të ketë reagime për këtë ke qeverisje. Për sa i përket garës, që realisht do të them pamërsisht se ka nuanca të forta dhe politike, është një garë që mbi gjitha flet për qytetin e Durrësit, flet për administrim lokal. Pra duhet të jemi se nuk është thjesht politik. Bëhet fjalë për një administrim më të mirë të qytetit të Durrësit. Bëhet fjalë për të kthyer në normalitet të bashki. Ka shumë fusha të cilat do të jenë dhe pjesë e programit të arshëm për kandidin, por vëllë t'ju kujtoj që kemi një dështim të plot në shumë fusha, si qyteti Durrësit nuk është më e qarkullueshëm, kemi shkollat e Durrësit akoma nuk janë rikthyer në punë, kemi 5000 nxënës
që akoma nuk po janë në dy turne, sepse shkollat nuk janë ndërtuar, procesi i ndërtimit ka pasur pengesa të mëdha dhe siç do dalim nga faktet mbrapa ka pasur dhe vjedhje, por do të themi që kjo fushat është mbi të gjitha një fushat për qytetin e Durrësit. Pra, pambarësisht gjërave politike, kuptohet që çdo fushat ka dhe ndërhyrjet, pa dhe ka dhe nga kesën politike të forcave politike, por është një fushat e cila do të preki çdo qeliz, çdo qytetar të qytetit Durrësit. Jam shumë dakord. Po, mbyllja e garës besoj do jetë në Tiranë, apo jo, kur do shpallen kandidaturat e primareve? A, jo, primaret në dëmarin ditën me datë 4 dhjetor, votimi bëhet në Durrës dhe këtu do të shpallet normalisht dhe kandidati. Po. Ok, zoti Çara, unë ju falenderoj për këtë intervjist, sigurisht personalisht, titull personal ju uroj suksese në këtë garë të rëndësishme, pastaj se cili nga teleshikuset ka zgjedhjen e ti. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Të nderuar teleshikues, mos u largoni nga NTV Televizion. Në pjesën e dytë të emisionit do të kemi doktor Alil Krasniqin nga Gjermania, i cili do të flasë për dy operacione të vështira por të suksesshme. Dy jetë të shpëtuara dhe kura shkencore në vëmendje të çdo pacienti të mundshëm. Mos u largoni nga NTV Televizion. Për shëndetit të ndëruar miqë, ku jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra. Sot ne vazhdimisht sjellim eksperienca të veçanta të personalitetet caktuara të fushave të ndryshme. Dhe sot kemi menduar të risjellim në vëmendje të teleshikuesve të NTV Televizion, doktor Alil Krasniqin me dy operacionet të cilat kanë qenë të vështira dhe kanë pasur rezultat të suksesëm. Me zotin Krasniqi jemi të lidhur drejt për së drejti nga Gjermania. Faleminderit që jeni me mua. Faleminderit, mjedita, me kënaqësi çdo herë. Është kënaqësia jonë, doktor. Tashi, ju më vut në dieni për një rast të veçantë një pacienti i cili kishte një tumor të caktuar në qafë dhe ndërkohë që ju do të na shpjegoni rastin, regjia do të transmetoj edhe videon që keni sjell ju. Cili ishte rasti dhe si erdhi në dienjit tuaj? Po, ju duket jeni informuar nga informacione tjera se aktiviteti im kirurgjikal mjekësor zhvillohet jo vetëm në Gjermani, por edhe në Kosovë. Gjatë vizitës sime para 4 javësh, vizitova pacientin 21 vjeçar i cili vonte nga tumori me dignitet jo të qartë, se më tepër se një vit, dhe kishte vizituar në fakt mjaft mjek brenda dhe jashtë vendit, por tumori rrite kohë pas kohë, kështu që me rritjen e tumorit komprimoi edhe enet e gjakut, ezofagu, trahea, por edhe nervat, kështu që kohë pas kohë kishte dhe probleme me gëlltikje edhe me sjellje neurologjike të cilat shkakton si pasoj e kompresionit të nervit. Në kohën e fundit kishte humbur edhe një pjesë të caktuar e cila është shenjë shumë e keqe. Kështu që për mu e precizën time është shumë e rëndësishme të kryej operacione cilat janë të ndërrikuara dhe të cilat në fakt në vendet tona ku unë kam ndindur edhe nuk zgjidhen shumë lehtë. Drejt, edhe ky ishte një nga rastet domethënse, sepse ndërkohë ne pam edhe, po themi, dimensionin që kishte tumori në qafën e pacientit, dhe sigurisht tani po e shohim pa të. Pra, ishte një operacion i vështirë, ishte, na flisni pak për këtë eksperiencë, sigurisht jo të zakonshme, besoj. Kryesisht, kur pacientet dëgjojnë tumorin, është një frikë shumë e madhe. Tumori është një emër që shkakton frikë tek pacientët sepse është smundje e cila nuk trajtohet lehtë edhe pothuajse ndër smundjet më të këqija. Kur lajmohet një pjesë tumoroze e cila ndryshon nga indi normal, pacientët duhet më njëherë të shiqojnë situatën dhe të vizitojnë, të bëjnë evaluimin dhe të shiqohet procesi i atij tumori dhe digniteti i tij. Tumori cilin e kishte djaloshi 21 vjeçar është shumë i rrallë, sepse mund përmbën struktura të limfomës. Limfoma është
proces canceroz i smundjes së enve limfatike, e cila në fakt me shumë vështirësi edhe shërohet. Nga se tumori ishte rritur shumë dhe jo që ne e shofim me të në pjesën e jashme në lëkurë, por ai është i rritur edhe në mbrëmësi të organizmit, do thot duke depërtuar enet e gjakut, nervat, por edhe strukturat cilat janë të rrezikshme për organizmin. Kështu që edhe operacionin tërësi është shumë i komplikuar, djaloshi, si që ceka më parë, kishte vizuar e mjek të mjaftushëm, cilët një kishin rekomandu të mërë vajte fare se zez, apo të mos operohet, për asyj se do pësaj një sërmë tronor, apo edhe ndoshta nuk do zgjot nga narkoza, pasaj disa preferojnë operacionin, po që katë rreziqet mjaftushme me humbin e aftësisë për të folur, edhe këto tjera, por nga eksperienca dhe përvoja ime është e qartë, sepse një tumor i tillë është operabel. Drejt. Më rëndësi një mjekësi është që të caktohet një indikacion për operacion, por edhe mënyra e trajtimit. Nëse këto janë të qarta, edhe operacioni duhet të ketë sukses, varet nga procesi patologjik. Ne dimë qartë se në çdo ndërhyrje kirurgjikale mund të ketë komplikacione, cilat mund shfaqen gjatë apo para operacionit, por që kirurgu duhet profesionit tjë dhe duhet të ndërhy në raset të veçanta. Tumori depërton të fatkesish deri të trahia, gjithë preparacionit tumorit dhe digniteti i ti ishte shumë i theksuar. Dhe nga procesi intraoperativ shije që tumori nuk është një tumor i lokalizuar dhe një tumor cili në fakt nuk ka shire apo nuk është tumori cili mund të evitohet dhe pasaj nuk kërkon terapi adekuate. Doktor, më thoni, a ka protokolle për proceset të tila kirurgikale dhe mjekësore, dhe nëse këto protokolle janë të njëjta në Gjermani ku jeni ju, apo në vëndin tuaj të originës Kosovë në Shqipëri ku ju nuk janë, ju kanë munguar eksperiencët? Në fakt, në përgjithësi, ekzistojnë evidencat evropiane, por evidencat botërore, të cilat e përcaktojnë trajtimin një smundje të veçantë. Sepse ne duhet ndalemi pak tek diferencimi i tumorve në organizmin e njeriut apo edhe tek shtazët mund shfaqen tumor me dignitet benin edhe malin. Këtu është dallimi kryesor i tumorit. Nëse tumori është benin, ai është i kufizuar, krijon një kapsul dhe pas evitimit, largimit e tij, ai nuk shpëndan metastaza. Do thotë tumori benin është mashkull, i quajnë populli, nuk shpëndan metastaza dhe krijon një kapsul në një organ të veçantë. Kurse tumori malin është karcinoma apo sarkoma, ky është tumori kanceroz agresiv, i cili shpëndohet në tërë organizmin përmes rrugëve hematogjene dhe limfogjene, rrugëve të qarkullimit të gjakut dhe të limfës, i atakon organet dhe mund shkakton pasaj probleme në gjithë organizmin. Kështu që trajtimi i tij kërkon kemoterapi, rrezatim dhe çështje tjera. Ekzistojnë pra evidencat dhe protokollet evropiane të cilët caktojnë një tumor kanceroz i pankreasit, i zorës shor, i zorës së trash, i prostatës, duhet së paku nga digniteti dhe zgjerimi i tij, por edhe nga metastazat, atë duhet të bëj 6 muaj kemoterapi dhe pasaj të zhvillohet procesi operativ, apo duhet të vartoj terapi me gjatë dhe rrezatim, diri se ajtë të zvoglot dhe pasaj të kryt intervenimi. Unë mendoj se gjitha këto protokollet duhet t'i marim parasysh, duhet t'i respektojmë se janë të ndara në tërbotën. Çdo kirurg, çdo mjek i cili ballafaqohet me procesin e tumoreve benin apo malin, duhet t'i njeh këto protokolle, duhet t'i njeh evidencat botërore dhe trajtimin e tumorit. Unë në përgjithësi, nëse shoh që sikur tek pacienti im tumori ishte shumë invaziv dhe shkakton probleme me kompresion tek organe tjera, atër duhet operu me kohë. Por, mendimi im, si kërok dhe përvoj rrëth 28 vjeqare, mendoj që nëse në një piesë është tumori i theksuar, atër mendoj që duhet evituar, duhet larguar komplet njëherë, pasaj të vazhdojmë me terapin e kemoterapis apo të rrezatimit, duke shiquar se çfarë kam mbetur. Nëse ne me parë bëjmë një kemoterapi, një rrezatim,
evidenca tona nuk janë të sigurta 100% që e tregojnë apo e argumentojnë rasin se tumori tani është zvogluar dhe tani mund të ndërhyjë. Por në atë kohë, tumori mund të shpëndahet me metastaza edhe në organe tjera. Prandaj, në përgjithësi, ekzistojnë evidenca, ekzistojnë një protokolle të caktuara për trajtimin e tumorëve. Por ne si mjek jemi të detyruar të vendosim edhe vetë procedurën e trajtimit, mënyrën e trajtimit dhe indikacionin. Gjatë një operacioni ne mund të përgatisim evidencat, procedurat para operacion, por nëse ndërhyjm në organizëm, atë duhet vendosur vetë nga situata intraoperative, sepse aty shifet qartë çfarë duhet tani të veprojmë. Mund të shfaqen gjëra të cilat ne nuk e kemi parashikuar apo nuk e kemi parë në CT apo në rezonancë magnetike. Kështu që kirurgu me aftësitë e tij, me përvojën dhe eksperiencën duhet të vendos aty për aty gjatë trajtimit të një smundje të veçantë. Doktor, ju para se të vinit në emision, ishit në një ndërhyrje kirurgjikale të cilët na e sugjerua ty ta sjellim në vëmendje të publikut. Ndërkohë që regjia do të shoqëroj interpretimin tuaj, ju lutem na tregoni rastin pa nxjerrë emrin e pacientit, sepse në rastin e parë pacienti ka dhënë konsensusin për të shfaqur. Në këtë rast nuk kemi konsensus, pra nuk ka edhe dalje të personazhit. Na tregoni për çfarë bëhet fjalë. Un tani po thuj se 2 muaj posedoj klinikën time me 2 sala moderne operacioni dhe i kryt gjitha ndërhyrjet kirurgjike. Tani kam veshkuar që në një pjesë të caktuar të popullatës ekziston momentalisht si pasoj një profilakse tumor të ndryshëm. Do të largojmë tumort nga gjitha organet apo pjesë e organizmit. Ky që tani para se të fillojmë në emision ishte një tumor kanceroz i lëkurës, i cili ishte lokalizuar para hyrjes në vesh dhe që pacientja kishte pothuajse para një viti diktu që është diçka duke rritur. Me kohë kishte një progredienc të rritjes tumori, i cili kishte shkaktuar edhe pengesa në të dëgjuar dhe gjatë evitimit, sepse këtu duhet përdorë edhe një pjesë e kirurgjisë plastike për rekonstruksion të lëkurës nga se tumori ishte shumë i madhë, edhe gjatë ndërhyrjes operative, gjatë operacionit e shef që është një proces kanceroz. Nuk është tumor i mirë, tumor mashkull, por është femër i cili shpëndahet dhe që në lëkur tani kemi raste të shumta të përhapjes së proceseve tumoroze. Gjatë largimit të tumorit, në fakt, apo të procesit kanceroz, mund bisedoja edhe me pacientë, sepse operacioni kryet në një pjesë e tillë edhe në anestezion lokal, tregonte pacienta sepse kohë pas kohë shkaktoi gjakderdhje, cili nuk mund ta ndalonte nga tumori i cili i kishte në lëkurë dhe që tani do të ketë qetësi. Por nga vlerësimi im makrologjik gjatë operacionit ishte proces maligniteti, një proces kanceri me cilin gjithë një mjek kirurg, onkolog apo edhe kirurg të lëmijëve të ndryshme duhet të kemi parasysh çdo gjë e cila nuk shifet normale si një patologji apo një organ tjetër duhet të largohet nga organizmi. Ne nuk kemi kohë që të presim një vit apo dy vite, por procesi duhet të largohet sepse pasoja e tij, shpërndarja në organe tjera është aq e madhe sa me gjithë kohën nuk mund ta korrigjon apo ta rikthen në gjendje të mëparshme. Pra, na thoni doktor, për dy rastet që kemi cituar tashmë dhe kemi dhënë edhe video të ndërhyrjeve kirurgjikale, janë të dy të kuruar 100%, kthehen në jetën normale, dhe cila është sugjerimi për profilaksinë e çdo pacientit mundshëm? Si mund t'i shquaj simptomat e para për të qenë në kohë te mjeku? Ke plotësisht drejtë, aman është pyetje e cila me të vërtetë ka një peshë të caktuar. Pacienti i parë ishte shumë vështirë të evitohet komplet procesi tumoroz, sepse një kirurg duhet ta vlerëson çka është patologjike dhe çka është fiziologjike normale. Pacienti i parë është larguar tumori komplet. Gjitha gjonat limfatike janë larguar dhe çdo strukturë e cila shifej patologjike
është larguar, edhe pse ishte shumë e mundimshme. Do thot tani, pas operacionit, një dit pas operacionit, pacienti e ndinte veten shumë mirë. E ndinte veten taman si pjesal të jetës, sepse kur pacienti vren që ka një struktur, një tumor, edhe jeta ndryshon komplet. Ky kishte humbur dhe peshë të caktuar. Do thot, tani, nga tumori është e liruar komplet, por e rëndësishme është tani histologia, sepse preparatit cilin e kemi larguar nga organizmi, është dërguar histologut, patologut, i cili e vlerëson, është një tumor benin, ku nuk ka nevoj me terapi të veçan, apo është tumor malin, atë që unë mendoj mund tjetë limfom, është karcinom e gjonam limfatike, dhe pasaj duhet të vazhdojt pa humbur ku me kemoterapi, apo edhe me rezatim. Pacienta e dytë, këtu shife e qartë, për mu ishte pothuajse 80% e qartë që është karcinom, te kjo pacienta prapë, edhe në qofse është karcinom, e kam larguar komplet nga organizmi, dhe në histologi, edhe këtu mendoj që mund tjetë karcinom, duhet të shifet a ka në vende tjera të lekures, mbarë nga mosha e pacientit, terapia vazhduese, kemo apo rezatim, por edhe nga ndryshimi i lekures e tjetër. Si pas vlesimit, do thot, makrolegjitimin e kam larguar komplet, dhe në moshën e tjil nuk është nevojshme ndoshta rezatimi apo terapia kemoterapia. Unë sugjeroj dhe ozoj në fakt gjithë them pacientët apo popullatën, posa të vrejnë që në një pjesë të organit është rrit një struktur e cila deri atëherë nuk ka qenë normale, por edhe në lekur janë bërë ndryshime të ngjyrës apo të strukturës të formës së ndonjë strukture i cila gjenet në organizëm, duhet patjetër ta vizitojnë mjekun e lëkurës apo kirurgun dhe të shohin se a është kjo normale apo duhet vazhduar ko pas kohë. Nëse vrejnë se kanë humbur peshë pa ndonjë lloj arsye, nëse kanë ndonjë dhimbje abdominale dikun, apo nëse vrejnë se bën shumë shpesh nervoz dhe që kohë pas kohë mund të humbin edhe ndonjë proces të orientimit komplet, atëre është e arsyeshme, është e rëndësishme të bën kontrola të veçanta, se paku një ultraza, me ultraza mund shifet proceset e rritur apo proceset tumoroze, pasaj të bëhet edhe një CT. Do thotë çdo gjë i cila trajtohet apo vlerësohet me kohë, edhe mund të trajtohet të mjekohet me lehtë. Nëse tumori me kohë largohet nga organizmi, atëherë edhe organet tjera nuk kanë metastaza, do të kanë mbetur të shëndosha. Nëse pasi kur pacienti im që kishte pritur mbi një vit, sepse dikush i ka thonë prit edhe pak, duket merr ndonjë terapi tjetër, prit se largohet, merr vaj të farës së zezë, gjitha këto gjëra do të e humbin atë kohën e trajtimit, kohën me cilën pacienti do të kishte sukses, ndoshta edhe nëse janë shpërdorë metastaza. Zonjeri do të ketë parasysh trajtimin me kohë. Ai është shumë i rëndësishëm, por edhe ndryshimet që janë në organizëm të vënë zonjeri. Unë prap sugjeroj tërë kohën, nëse ne nuk e njohim organizmin ton, ndryshimet gjatë ditës, disponimin, ngjyrën e lëkurës, apo gjithë atë organizmin ton me cilin ne veprojmë tërë ditën, atëherë mjeku i mirë nuk mund ta vlerëson shëndetin tuaj nëse vetë nuk kujdesem për te. Tret, pacientët gjerman, doktor, ju jeni shqiptar, jetoni në Gjermani, operoni në Gjermani, edhe në teritore shqiptare. Pacientët gjerman janë më të kujdesem ndaj shëndetit, vinë më shpejt në kote mjeku se shqiptarët. Këtë, në qofse është vërtet, kështu t'ja u themin shqiptarëve. E ke plotësisht drejtë, kjo është zëherë mesazhi im. Një pacientit gjerman, nëse i them lutëm, duhet bëjmë kontrol prap para pas 3 muajsh që të bëjmë një skrinin, qofim edhe njëherë, mos ka ndryshu cysta në gjanë tiroide, apo mos ka ndryshu diçka në artiret, ai me në kohë të caktuar, me minut, nëse theme 22 dhjetor, duhet jeshtu në ora 15, ai në ora 15 është këtu. Do dhëtë nëse pacientit them, duhet të marrë medikamentin 3 herë në ditë. Do dhëtë në kohën e caktuar, me në ora 8, në 12, edhe në ora 18. Asë një minut nuk e humbë, sepse disiplina ne po shofim edhe në ndryshime tani politike dhe të pandemisë, sa të disiplinuar janë Gjermanë.
nga njëherë shumë mirë, thjesht i disiplinuar, por nga njëherë duhet të quajë në fakt çka është më e lavdishme, por pacienti gjerman është tepër i disiplinuar. Nëse ai ka një proces tumoroz dhe thon këtë duhet trajtuar patjetër tani, atë e ke me minut në ordinancë. Kam fakt pak probleme edhe me termine me popullatën tonë, sepse i kam çdo gjitha anë dhe kujdesim me tjepër se me tjepër them se ndonje proces tjetër, por nga njëherë asë nuk vinë në termin dhe jo që nuk vinë, por me kohë duhet të lajmërojmë apo të informojmë që unë nuk mund vi sot, sepse në Gjermani koha është shumë dinamike, nëse 15 minuta humbin, atë nuk mund të rikthen atë apo të zavancon me një pacient tjetër. Është rëndësishme dhe popullata jonë, s'paku shëndeti dhe operacionet të jenë të disiplinuar, të marrin parasysh çdo gjë me seriozitetin më të madh, sepse shëndeti është ai cilin ne e kemi pat hulla, cilin na ka dhuruar natyra dhe cilin na ka dhuruar Zoti, por këtë nëse ne nuk kujdesem për të, mund të humb shumë lehtë. Dhe kjo është e vetmja pasuri cilin ne e posedojmë. Po të jetë njëri i smuar për një kollitje, një dhëmbje në procese të tjera, ndryshon më njëherë edhe sistemi nervor, edhe disponimi, edhe ardhmëria, edhe cilët një jetë, më njëherë ndryshojnë. Prandaj, është rëndësishme të kujdesemi për shëndetin tonë dhe të ta sërëm... Për ta konkretizuar këtë, doktor, ju referuat edhe pacientë shqiptarë në Gjermani, që sigurisht unë paktën nga një pacient i tillë ju kam njohur juve, vinë edhe konsultohen edhe kurohen tek ju. A ka një diferencë të kujdesit profilaktik të shqiptarëve në Gjermani me shqiptarët në Kosovë dhe Shqipëri? Pra janë bërë një çik gjerman shqiptarët atje. Ke plotësisht drejt edhe me këtë pyetje. Unë e kam rreth 40% pacient shqiptarë, cilët janë në masa të caktuara shumë më të disiplinuar se sa shqiptarët tonë në Kosovë dhe Shqipëri. I shtojnë kujdes ushqimit, por edhe shëndetit, por ju aqë sa gjermanët, sepse zdo bashkëadetar janë i cili është në Gjermani, në fakt masa ndryshme është i angazhuar vetëm në punë, në fitim, në respektimin e punës dhe në fakt të kujdeset për familjen dhe për mirëmbajtjen në fakt të jetës familjare edhe të në Gjermani. Shumë pak shiqojnë edhe shëndetin e tyre, i cili që e kam para shumë rëndësishëm. Nëse në Kosovë jam pothuajse rregullisht, edhe në Shqipëri me vizita të pacientë ndryshme, prap se prap një është arsyeja që nuk janë gjendje financiare të kryjnë gjitha evaluacionet, gjitha vizitat apo edhe gjitha trajtimet, por edhe neglizhenca është pak më e madhe se sa bashkëadetarët tonë cilët jetojnë në Gjermani. E njëjta gjë është edhe në Shqipëri, por këtu duhet bëjmë një dallim se për shumë rëndësishme, njerëz cilët mendojnë më tepër për shëndetin dhe kanë, po them, një ndoshta një intelekt pak më të lartë për shëndetin, ata kujdesen më shumë se sa njerëz tjerë cilët do thotë më pak i shtojnë rëndësi shëndetit. Unë në Gjermani në fakt mund të them kam një prominencë shqiptare cila në fakt nga gjitha anë vjen dhe e shoh që interesi për shëndetin është shumë i madh. Kjo është rëndësia edhe e mjekësisë, por edhe mua më dërgon një lloj knatësie sepse ne kujdesim me kohë për shëndetin tonë. Këtë kemi vetëm një herë. Nëse këtë e humbim pastaj nuk do ta zëmë. Drejt. Tashi ju jeni në Gjermani, por siç that, vini edhe këtej, do më thonë Kosovë dhe Shqipëri. A mund të thoni, për ata që në ndjeki që ndosha do donin të bëni një konsult me ju, kur janë programet për të ardhur këtej dhe ku shkoni më shumë, Kosovë apo Shqipëri? Kryesisht është problemi i qarkullimit apo fluturimit dhe distanca. Unë jem pothuajse çdo 2 javë apo 3 javë në Kosovë, në spitalin Amerikan, fakt aty edhe operoj sepse plotëson gjitha kushtet. Jam ligjëros profesor në UBT, në fakultetin e mjekësisë, dhe çdo pacient, çdo student, çdo bash qytetar apo bash adhëtari imi i cili kërkon një konsult, një bisedë, një informat apo edhe një trajtim, është i mirë se ardhur, do të çdo 2 apo 3 javë. Në Shqipëri jam gjithashtu në spitalin Amerikan Tresin, aty jam shumë me rallë, por
për rase të veçanta, e sidomos për trajtimin e emrit gjakut me stentim, edhe aty janë pothuajse çdo 6 javë apo nganjëherë mund kalon edhe 2 muaj, por kryesisht ai i cili ka nevojë për trajtimin tim, për ekspertizën time, jam i gatshëm t'i ofroj. Drejt. Unë falenderoj, doktor, sepse këto që ju sa po that, unë i kam dëgjuar nga njerëz të cilët kanë qenë pacientë juaj, dhe me në këtë rast më duhet të pohoj që u konfirmuan nga ju në vetën e parë. Kështu që shifemi në Tiranë kur të vini dhe sigurisht jo si po themi pacient, po si miq të pim një kafe, sepse larg qoftë na çon Zoti si pacient. Me kënaqësi shumë të madhe, ashtu dëshiroj që të mbetni me shëndet të plot dhe me kënaqësi shumë të madhe do jem prapë në Tiranë dhe të ju takoj. Faleminderit doktor dhe punë të mbar dhe juve, se kur punoni ju mirë, shpëtoni jetë kuroni smundje. Shumë faleminderit. Faleminderit. Jot mirë. Juve një pramë të bukur. Ky ishte për sot të nderuar teleshikues emisioni Pa Filtra, siç po e shikoni në vazhdimsi, ne sjellim atë që të tjerët nuk e ofrojnë. Ne sjellim gjëra vetëm të vlefshme dhe sigurisht personalitete në dimensionin panshqiptar. Analizojmë zhvillimet politike në dimension panshqiptar, por dhe ato shkencore, siç ishte rasti i doktorit Alil Krasniqi nga Gjermania. Nga unë Artur Nura, miru pafshim nesër mbrëma.